Përshëndetje, jemi disa nga banorët që prekemi nga investimi që po bëhet për lidhjen e rrugës transballkanike me portin e Detar. Në fakt ky është një investim që bëhet për të ardhur në ndihmë një biznesi privat ku na shton që do kaloj rruga, por në fakt aty bëhet një kompleks i madh pallatesh ku flitet që do ndërtohen deri në 600-700 pallatesh. Tani, neve si qytetarë të asaj zone, kërkesa jonë kryesore është, mbasi kemi 80 vjet banues në atë zonë, dhe për 80 vjet kemi paguar gjitha kontributet shtetit. Dhe kërkesa jonë është e vetme, përderisa neve jemi kontribus të rregullt për 80 vjet me radhë, kërkojmë që shpronësimi që na është bërë, ajo shumë që na është caktuar, që është qesharake, deri në 30.000 euro flitet, do të thënë me 523 euro metri katror, le të na kaloj në pallat, në ndërtim pallatesh. Juve ju prish shtëpia? Po, edhe un jam një nga ata që më prishet shtëpia. Pra, aktualisht shtëpitë janë shëmbur. Si po ja bëni? Si po jetoni dhe si do? Aktualisht aty te zona jo nuk janë shëmbur akoma, por është problem ditësh që do shëmbet. Dhe neve nuk na ka dhënë asnjë zgjidhje nga bashkia. Nëse në përgjithësi të japin 30 milion lek tani dhe thonë që nuk të jap dot pallat, çfarë do blesh me 30? Jo, neve nuk do të jemi dakord. Unë nuk kam qenë këtu kur më shpishu kuzhina, bile brenda në kuzhinë ka qenë dhe një kafshë shtëpiake dhe bile ka zënë solatat në vete. Është akoma kafshë shtëpiake atje. Po si kur në atë vënd të ishte një familje, një fëmija, ose në një tjetër, sa të ndodhe? Pra shtëpia është prishur në mos prezencë të tuaj? Po, erda këtu, kam bërë denuç, kam marrë ato shkresat bërë bashkia, që është kam këndotur, më kanë thënë që shtëpia nuk prishet pa sistemu është do gjë. Me ato, unë thash jam dhe akort, në rekull nuk bërë asë një loshqetësimi, asë një shërëmuj. Bas tre ditësh, prap sklavo, vati për të prish të pi. Ikë prishës i apurdur me shëtë drejtë i apin vërdur ta. O po së në këshin njoftuar fare, po them në asë. Fa bashkia thot që unë s'kam dhe në urdhë, takova drejtorin e kësaj zonës të që për prishje, nuk kam dhe në urdhë. Ma e për me shkrim, ti që ofse nuk e dhe në urdhë. Ku po jeton momentalisht? Unë, a ty po jetoj, ku do jetoj, në shpita e mje do jetoj, po jetoj. Po ke frikësa mund shembet nga... Po le të ja thash, ore, unë aty brënda, do të më vdisni. A, ma është dhe një që tjetër, në qofë se ata mi prishin mua dhe më lënë gjallë, unë nuk di që a mund të bëjt, do bëj veprimet pa kontroluar, po së shfa im, se ajo është atje ime, është të pje ime. Si do ta kundështosh, shfarë veprimet do bëjt? Ore, njëri, koko gruri... Një biznesi privat, ku në ashtën që do bet, do kaluj... Prish shpia, më prish? Po, edhe unë jam një nga ata që më prishet shpia. Kryeministrit të vi institucionet shtetërore të futen në lëvizje për ne kaq banor sa jemi 10 vjeta, me që aty do bëhet shumë resorte, thonë 600 resorte, të na bëjnë edhe neve ato 10 shtëpi të rrimë, ose nuk i kanë ato 10 shtëpi, s'kanë të na japin lek me çmim tregu. Ne kanë çmimi tregut që ju... 2.000 euro metri katrorit, atje ku jemi. Ju kanë të shpërbyrë... 26 milion lek, asë kasolle për qanin pitbull nuk më rëdhët. Si do t'ja bëni, do të vazhdoni protestat? Po, protestat vazhdojnë deri në fund, ne nuk dalim nga shtëpia. Aty do ketë revolt, mund të ketë edhe gjëra të tjera. Se... Do ta kundështoni? Po, dhe kundështimit deri në vdekje. Me ato lek, ti marri kryeministri të vetë të blej shtëpi. Ti marri kryeministri ato 26 milion lek dhe të vetë të blej shtëpi. Ku do ta marri shtëpi? Për sa vitesh keni që banoni në atë lagje? 80 vjetë. Po, faleminderit. Edhe njerë, aktualisht është Si, po. Si do t'ja bëni momentalisht dheri sa të merë një përqishë? Unë aty jam akoma, nuk kam lëvizur se s'kam ku të vete. Unë jam në një punë të zezë bure grua. Dhe me atë pagë që marim, që të dy në nuk... Me zi jam bukën, me zi u shemi, jo që të paguaj qira në shpis. Unë pres tani një përgjigje se jam në legalizim, në proces legalizimit të dokumentave, sepse kam 3 vite dhe mua bashkia mi ka penguar ato dokumenta, se unë jam e një kontrat shpia aty që kam paguar atë kontrat, djeri im 70 vjetë, e mos më aty, në atë shpi. Tani unë i kërkoj,
kryetarit, bashkis, kryeministrit, të gjithve, do bëjnë 600 resorte, 600 palate që do bëjnë aty, me 10 familje që jemi ne, fort bukur ai neve aty në Astreon. Na prish shpinë të na sistemoj me shpi. Dhe me lekët që ai do dali dëm shpërblimi, nuk jemi dakord me atë çmim. Të jetë me çmimin, sepse ati është me 2000 ca metri katror. Ai na i vlerëson me 500 ca metri katror, që ne me ato prap nuk bëjmë dot gjë. Realisht, çfarë mund të bëni me 26? Ne nuk bëjmë dot asnjë gjë. Nuk jemi dakord me lekët, që do na kalojnë ata ne. Ti mbaj bashkia ato lekë dhe ne vetë na japi hyrje. Më merr shtëpi, më japi shtëpi. Të kërkoj asnjë gjë. Ju keni kërkuar përgjigje nga bashkia apo? Akoma asnjë gjë. Asnjë gjë, asnjë lloj përgjigje s'kemi marrë. Nuk kemi asnjë lloj përgjigje deri tani. Aktualisht si do t'ia bëni nëse shembet shtëpia, ku do t'jetoni? Ne kërkojmë ndihmë nga shteti. Ndihmë nga bashkia, që të na jap edhe në qofë se na premton për të marrë hyri atje, sa të bëhet palatit, të na jap shtëpi me qira, ta pagoj bashkia, se ne s'kemi. Jemi pensionista, mirë pensionista për nga ngrinë, po të na jap i shtëpi, ta pagoj bashkia për 2 vjetë apo 3 vjetë sa të bëhet palatit. Ne para nuk duhem, duhem vetëm strehim. Ja, kaq. Aktualisht në qoftë se shtëpia prishet, ju jeni pastaj. Po, shko. Nuk janë prishur disa shtëpi se kanë skavatori kavatur atje ku i është mbushur mendja skavatorisit. Edhe po të vëni ta filmoni atje siç e thash, e shpar, që varen kështu. Bloqet, telat, ku diu çka kanë bërë ata ndërtuesat. Janë tronditur shtëpit, nuk jetohet. Janë bllokuar ujrat e zeza. E këton? Pra, është një zonë e pabanueshme. Është e pabanueshme. Tashi, ne kërkojmë ndihmën e shtetit. Na çojnë në një shtëpi me qira, ta pagoj shteti.